Até onde é como ali? Sai ali. Mira. Jutro je... A mont filo je već kad vrgani? 30 minut. A ne, ne. Fajndet, përfarsuste me dijave që jeni përgjegjë në ftesën e Aliancës Kosovare Biznesit në konferencën për media, me temë festa e kushtetutës dhe vikendi i kaluar eksportoi para të gatshme 10 milion euro në Shqipëri dhe në Maltezi. Alianca Kosovare Biznesit ka realizuar një studim hulumtues nga data 9 deri me datë 19 prill 2021 në Kosovë, Shqipëri dhe në Maltezi. Se sa qytetarë vizituan këto vende për të kaluar vikendin dhe festën e kushtetutës Kosovë, pasi që masat ishin në fuqi dhe një gjerëti nuk u mundësua. Apo, si që qujten qytetarët e Kosovës, vikend relaksus në Shqipëri dhe në Maltezi. Për këto 4 ditë, Kosovën e kanë lëshuar prafërsisht rrëth 30.000 qytetarë. Kryesisht biznismen, politikan, zyrtar, sportista, që kaluan 3-4 dit në Durrës, Tiranë, Shëngjin, Vlorë, Sarandë, Shkodër, Ulqin dhe Budvë, duke shpenzuar mesatarisht rreth 100 euro në dit, ku u përfshin këto akomodimi, ushqimi, pijet, transporti, blerja dhe shopingu familjar, dhurata, taksa rrugore, sigurimi kufitar, interneti, impulsa telefon, këto ishin shpenzime elementare. Por, këto do të jenë shumë të larta, pasi se në këto vizita relaksuse nuk kursehet. AKB ka bërë një hulumtim lidhur me qytetarët se sa paraj kanë pas me veti. Nga kjo neve na del, se rreth 20% nga 30.000 sa ishin në këto vizita, kanë pas 300-500 euro në përgjepa. 30%, 500 deri 1.000 euro. 20%, 1.000 deri 1.500 euro. 15%, 1.500 deri 2.000 euro. 10%, 2.000 deri 3.000 euro, kurse pjesa elitare kanë pasur 5% rreth 3.000 deri 5.000 euro me veti. AKB e ka vlerësuar se kosovarët shpenzuan rreth 10 milion euro për këtë vikend në Shqipëri dhe në Maltezi, pasi që qeveria zbatoj masa kufizuse dhe mbyllë qendrat, tregtare, hotelet, restorant, kafeterit dhe ishte një mbyllje në Kosovë, ku qytetarët e vendit e lëshuan Kosovën për 3-4 ditë. Studimi AKB zbulon se 90% i shpenzojnë e gjithë kapitalin që marrin me veti kosovarët kur dalin dikun jashtë. Dhe kjo do të ishte shumë më shumë se sa studimi jonë
pasi që kosovarët, kur dolin jashtë, janë të prirë për të provuar dhe shijuar ushqime të ndryshme, sidomos ato të detit, e që këtu janë të shtrajta. Vetëm 5% të vizitorve nga Shqipëria dhe Mali i Zi, në kushte normale, kthehen dhe vizitojnë Kosovën kundrejt atyre që shkojnë nga Kosova. Në këtë vikend, nuk kishte vizitor nga vend regionale në Kosovë, për shkak të masave kufizuese, dhe pat shumë hotele që ato i prenotuan dhomat, por nënën tjetër ato i nuk erdhen. Nga kjo, neve na del që hotelet në Kosovë, gjatë këtyre vikendeve, nga ky 5% që rezulton që vishin në kushte normale, nga Shqipëria dhe Mali i Zi, neve na del që ka pas një humbje dikon rreth mbi 1 milion euro. Numri vizitorve të Kosovës jashtë në Shqipëri dhe në Malë të Zi ishte parafërsisht i njëjtë sikur në një vikend të vitit 2019, ku ishte kushte normale, nuk ishte pandemi. Prandaj, AKB e rekomandon qeverinë e Kosovës që sa ma shpejt pas datës 18 të kthen jetën në normalitet, duke zbatuar masa për kontrol, por jo masa për blokim. Nëse vetëm 10 milion neve na kanë ik nga Kosova për këtë vikend, atëhere ato para kur nuk do të thehen Kosovë. Sikur ato mijete të mbetëshin në Kosovë, ato do të bëjnë një qarkullim të mbrendshëm, brenda një muaj që do të mund të sillen së paku një herë që do të jetë 20 milion. AKB-ja është e shqetësuar për përkeqësimin ekonomik në vend. Dhe përkeqësimi ekonomik në vend është duke thellue. I bëj ftesë institucioneve shtetënore të Kosovës që të merren më shumë me rujtjen e shëndetit publik duke siguruar vaksinën. Dhe Kosova mos mbetet vendi i fundit në Ballkan dhe në Evropë për vaksinim, po Kosova të ngjitet më lart. Trendi aktual, i cili është duke shkuar në ekonomi, por edhe në vaksinim, neve do të na duhet së paku 3 deri në 4 vjet që Kosova të vaksinohet dhe Kosova të kthehet në normalitetin e vitit 2019. Faleminderit. A keni ndonjë pyetje, po? Zotin Shahin, si komentoni deklaratën e zëdhënësit të qeverisë si Lengre Krasu këtë vikend të zgjatur me një tjetër vikend të zgjatur vitit kalum, e ku ka thonë se edhe njerëzit për edhe shpenzimet janë të parafërta, të më thonë që si pas tyre nuk është që ka ndodhë diçka fort e erë zakonshme si që është bërë. Edhe dhe ishtë anë i pytje, ku keni qenë ju personalisht këtë vikend? Falënderit. Edhe ne në fund të deklaratës e thamë se prafërsisht vitin 2019 në kushte normale ka qenë një vikend i tillë ngjajshëm. Por në kushte normale, në kushte krize, në kushte të kufizimit, në kushte të përkufizimit dhe bllokadës, në këtë moment të ikun 10 milion nga Kosova nuk është normale. Nuk është normale që me kapitalin tonë ta rrezikojmë shëndetin kur të kthehemi në vend, sepse ne nuk e dimë atje a kanë mujtë me pas kontakt njerëzit me ndonjë të infektuar apo jo. Edhe pse të gjitha vendet në Ballkanin Perëndimor tash i kanë zhbllokuar të gjitha kufit, restoranet dhe nuk lejohen vetëm tubimet masive. Sa i përket se ku e kam kaluar këtë vikend e kam kaluar nëpër malit të Qavicës në Vushtrre. A ka dikush tjetër? Nëse jo, ju falënderoj që ishi. Do t'ja dërgoj në mënyrë të shkrumshme.